Shqipëria mori sot presidencën e radhës të rrjetit mesdhetar të enteve regulatore, teksa në Tiranë më datat 28 dhe 29 shtator zhvillohet asamblea plenare e 22. Sfidat e mjedisit të sotëm mediatik ishin në qendër të punimeve të asambles, teksa në fjalën e saj, kryetaria e autoritetit të medias audiovizive, Armela Krasniqi, u shpre se format e reja të komunikimit kërkojnë edhe nisma të reja ligjore. Në maj të këtij viti, u dekretuan dhe ndryshimet në ligjin për mediat audiovizive në Republikën e Shqipërisë, nëpërmjet të cilave ne forcojmë kompetencat e AMS, duke rritur rolin e saj në inkurajimin e faktorve dhe transmetuesve që operojnë në tregun shqiptar për edukimin mediatik të publikut. Sigurojmë rritjen e transparencës e pronësisë ofruesve të shërbimeve mediatike, audio dhe audiovizive. Sipas Krasniqit, ka nevojë edhe për një seri normash për rregullimin e funksionimit të platformave të shpërndarjes së videove, në një kohë kur po zhvillohen çështje të reja në këtë drejtim. Akti Europian për lirinë e medias është një instrument shumë i dobishëm i Bashkimit Europian për të mbrojtur pluralizmin, por edhe pavarësinë e medias. Pavarësisht se ky akt ende nuk ka hyrë në fuqi, ai fokusohet në pavarësinë e medjave, por dhe në transparencën e pronësisë së medias, shpërndarjes së reklamës publike, ai përcakton masat për mbrojtjen e pavarësisë së redaktorëve dhe zbulimin e konflikteve të interesit. Asamblenë përshëndeti dhe presidenti i Këshillit dhe drejtori i agjencisë AM, si dhe presidenti i MNRA-s Josip Popovac, presidenti i Ergas Giacomo Lazorella, përfaqësues të platformës së Facebook, TikTok, përfaqësues nga UNESCO e të tjerë. Rrjeti mesdhetar i enteve rregullatore numëron sot 27 anëtar, të cilët bashkojnë marrëdhëniet miqësore mes tyre, gatishmërinë për të konsoliduar shkëmbimin e rregullt të informacionit dhe përvojat për çështje me interes të përbashkët brenda kornizës në të cilën u krijua rrjeti.